Sekretari Amerikan i Shtetit Anthony Blinken po viziton këtë të diel Pekinin, ku po zhvillon takime me zyrtarët më të lartë të shtetit kinez. Bëhet fjalë për vizitën e parë të një diplomati Amerikan në Kinë në 5 vitet e fundit, që ka si qëllim vendosjen e një linje bisedimesh dypalshe, në një kohë kur tensionet mes dy vendeve janë jashtëzakonisht të larta. Takimi i parë i Blinken ka qënë me ministrin e jashtëm kinez, Qin Gang. Sidoqoftë, përpara takimit, si Pekini dhe Washingtoni kishin ulur pritshmëritë sa i takon rezultateve të tij. Në fokus të bisedimeve kanë qenë njësër çështjesh që nga Tajvani deri tek lufta në Ukrainë, si dhe epidemia e drogës së llojit fentanyl në Shtetet e Bashkuara dhe respektimi të drejtave të njeriut në Kinë. Sa i takon Tajvanit, të cilin Pekini e sheh si pjesë të integruar të territorit të tij, Kina ka zhvilluar së fundmi një seri manovrash ushtarake pranë ishullit, ndërkohë që Amerika ka vazhduar të ruajë lidhjet e ngushta me qeverinë demokratike të tij. Vizita e Blinken vjen 5 muaj pas anulimit të një vizite të mëparshme të tij që erdhi si pasojë e depërtimit të një balone spiune kineze në hapësirat ajrore të Shteteve të Bashkuara. Megjithatë, një ditë përpara nisjes drejt vendit aziatik, ai u shpreh optimist sa i takon vendosjes së një linje komunikimi mes tyre. Nëse duam të sigurohemi që konkurenca me Kinën të mos kthehet në konflikt, atëherë duhet të fillojmë nga komunikimi, tha Blinken për gazetarët. 7 restricted zones near Taiwan.